Nëse një punëtor e le punën pa i tregu shefit një javë përpara, shefi a ka të drejtë me ja ndal gjithë pagesën? Kërkush kërkuj nuk bën me i bo zullum. Tash në rastin tënd varet prej marrëveshjes si e keni ba. Nëse e keni shkru marrëveshjen që me ta nal rrogën ose mi kallzu një javë përpara ose një muaj përpara, duhet mi kallzu. Nëse nuk keni bo kurrfarë marrëveshje, atëherë ki drejt me e lanë. Pra varet prej marrëveshjes. Gjithsesi, kërkush kërkuj mos me i bo zullum. Edhe ti që e lën pa i tregu sot për sot, sot për nesër, nuk ban mirë. Ka hongër bukë që aty, të ka ushqy qaj, e di se ti e ke bo punën, të ka dhënë rrogën se e ke bo punën, nuk është shumë e hijshme, bile pa i kallzu një javë përpara, sidomos në kohë të krizave për punëtor. Pra, marrëveshjet janë të mira në fillim me i bo, mi nënshkru. Çdo sen më kon e qartë me kohën e vet.